hapja e shkollave ka rritur infektimet nga koronavirusi, por dhe fatalitetet brenda këtyre institucioneve. 7 mësues kanë humbur jetën deri tani nga komplikacionet e virusit, pjesa më e madhe të infektuar gjatë 2 muajve nga fillimi i mësimit. Ministri i Arsimit Evis Kushi në profilin e saj ka publikuar një tjetër mesazh ngushëllues për një tjetër arsimtar që nuk ka mundur të mbijetojë. Është shumë e trisht për mua që sërish të jap mesazhin e ngushëllimit për një tjetër jetë mësueseje. Ngushëllimet e përzemërta për familjen dhe gjithë të njohurit e zysh Violetës. Mbi 200 arsimtar janë në izolim, të infektuar nga COVID-19 apo dhe raste kontakti. Ndërkohë 6 mësues në gjendje më të rëndë shëndetësore janë të shtruar në spitalet COVID. Pavarësisht rritjes së infektimeve brenda shkollave, për ekspertët aktualisht nuk mund të flitet për mbyllje të këtyre institucioneve. Këtë e konfirmoi pak ditë më parë edhe komiteti teknik. Ne shohim me shumë përgjegjësi ato masa që ne kemi marrë, ato faktor të cilët mund të ndikojnë dhe çfarë mund të bëjmë për këto. Sot për sot shkollat nuk kanë influencuar në një rëndim të madh të situatës. Deri tani mbyllja e shkollave dhe e klasave është bërë pjesëshme në varësi të numrit të infektuarve. Të vetmet institucione arsimore që nuk u hapën janë universitetet. Viti i ri akademik filloi dhe po vijon online, pasi për ekspertët, studentët përbëjnë rrezik të madh për transmetimin e virusit.